Për mua, për ashtu qëndrimin që nuk ja falë, qëndrimin shumë liberal, nuk po përdor në ndaj Ukrainës duhet jetë. Duhet jetë, se ndaj Ukrainës nuk funksionojnë. Fare, i bëhet... Tani vim qik të Rusia që ti e ke për zemër. Ke bërë një status që më ka pëlqyer shumë. Po jo që ke për zemër Rusin, në kësë më pëlqen fare. Djali i Stalinit, Jakov Gjukashvili, në luftën e dytë botërore, ka një histori të jashtëzakonshme. Tani, unë nuk dua të riprodhoj atë që ti ke shkruar, po ka mundësi ta përmbledhësh atë histori, sepse ke bërë një gjë të bukur dhe ke bërë një krahasim me situatën në Shqipëri që unë kam qeshur në fund, nuk kam bërë thjesht like atje, po direkt mora në telefon thash, hajde në emision. Është Stalini... Kur është zhvilluar, në çfarë momenti jemi? Në 22-23. Do të kishte sulmuar Gjermania? Pa, kishte filluar sulmi, ishte... Ndaj Rusisë, po i afrohesh Moskës, Stalingradi... Ata arritën shikonin edhe çatit e Kremlinit. Po, natyrisht shpeshherë do të ndajnë vizionin edhe të këtyre diktatorëve. Edhe ata në jetën e tyre kanë gjëra pozitive. Dhe çfarë ndodhi? Gjermanët? Stalini është... Jo, Gjermanë kapën peng djalin e Stalinit. O kap djali. Djali i Stalinit ishte në Moskë. Bile ai i rritur fare pa kujdes në Stalinit, sepse Stalini ishte, kur lindi ky, i vdiq në 4-5 muaj dhe e rritën të tjerë, sepse Stalini ishte i fshehur, ishte në ilegalitet, lëvizje dhe kështu. Se Stalini ishte Gjergjan. Dhe u ndadhe nga gruaja, po thuj se nuk e ishte Gjergjan. Po thuj se nuk e njifte djalin. Jo se ka brezi i ri nuk e di fare, do të thënë që Stalini, ai i pari Bashkimit Sovjetik ishte Gjergjan. Dhe ai u kthye në Moskë në 1937 erdhi, që takoi baban, edhe që u bën kështu me Stalinin, po. Do të them ishte djali i parë, i madh. Do të them një gjë shumë interesante. Ishte i vetmi rus, djali i udhëheqësit rus që nuk fliste rusisht. Po çfarë fliste? Gjergjan. Po mirë, djale. Mirë, djenja i kuptonte. Gjermanët e kapën gjallë, e kapën rob. Kapën rob. Stalini nuk e mbështeti shumë dhe ai nuk pati ndonjë lidhje. Po si e kapën rob, ishte duke luftuar? Duke luftuar në forcat andaj dhe u arrestua dhe ky. Dhe kapën Gjermanë. Po. Dhe i shkon këshilltari vet. Këshilltari i Stalinit. Po, i shkon Stalinit. Generali i famshëm. Po, i thot kemi një problem, ishte në probleme të luftës ku propaganda po çante dynjan. Po. Ishte një moment kur Stalini e kishte kthyer pushtetin jo absolut. Dhe modeli këtyre është modeli pushtetit të Stalinit sot, këtyre sot. Prit, mbarojmë njëri këtë me këta, një pastaj i thot ai dhe një nga generalet tre generalet më të mëdhenj të luftës së dytë botërore, i thot kemi një rast sot kështu, djali juaj është arrestuar dhe ata kërkojnë Feldmarshallin filan me djalin e këtij. Do të ndrohet. Të ndrohet, të falim lirin. Ata të japin djalin tënd. Të lirojnë djalin tënd, ne të lirojmë një general, Diktatori pa shpirt. Saliberi. Të vajtja, kjo është fantastike. Sa kam qesh me shpirt. Diktatori pa shpirt. Stalini është shumë larg se diktator. Diktatori pa shpirt Stalin ishte dhe idealist kombëtar. Ishte dhe një strateg lufte. Nëse do të kishte pranuar atë gjë. Dhe çfarë bëri? Ta them pastaj do dalim. Nëse do kishte pranuar ndërrimin e kësaj, do të thoshte që ndërrimin e robës. S'kishte më autoritet në ushtri. Ti për djalin tënd tradhtove vendin. Dhe çfarë bëri? Dhe këta këtë fjali. Nuk shkëmbet tha, një toger si Jakovi, me një oficer tha. Atje do ri tha. Sepse propaganda gjermane dhe ushtria ishte demoralizuar, se ishte pak e lodhur ushtria ruse, dhe ai shpëtoi ushtrinë dhe propagandën, sepse sa do diktatori ketë, sa do një me pushtetin që ka pas Stalini, këta e kanë kaluar një qitë, po pushet tjera. Po prit, mbaroj mirë këtu, pastaj vim te këta. Do të thënë Stalini tha, një toger si djali im tha, nuk mund ndërrohet tha. Me një marshal Gjerman. Po ushtarë të tjerë, sa atje pasi. Po ushtarë të tjerë. Çfarë do të them nënave prindërve tyre? Çfarë morali do t'i jap ushtrisë ruse unë nëse bëj këtë gjë? Dhe e vran ata? Ata? Vran. E vran djalin e Stalinit. Jo, u vra vetaj. Tentoi gjas me tarratisësh, kapi tela me goren dhe ata nuk e liruan. Nuk e liruan se ata prisin. Do të vrat djalin. Ata donin për propagandë. Donin ta ata shkësin për një kështu, po donin për propagandë. Pra në moment caktuar Stalini atje del strateg, vizionar, idealist, ashtu siç doli, ashtu siç ishte edhe në Jalt. Tani prit tani.
Gjota, po të flasë kështu si mi këto. Qa lidhje ka me Shqipërinë ky status, kjo histori e Stalinit? Atëre, e thash dhe në fillim pak shkarasi. Shiko, këta kanë pushtet absolut. Kush këta? Ku ti thu këta? Të dy, të tërë... Thuaj pra emrat. Berisha, Rama edhe Meta kishte deri dje. Po tani Berisha, Rama kanë pushtet absolut, e shoqëruar dhe me Fatmir Meditë të tjerët, me këta kontornon e tavolinës. Këta kanë pushtet absolut. Këta i kanë të gjitha në dorë. Këta nuk mund të durojnë spakun kundër. Nuk durojnë asë njëri. Por, pushtet absolut, nëse u prek një fije floku, familjen, këta nuk janë si Stalini. Këta të shkatrojnë, po u prek e familjen. Dhe si ka mundësi që Zoti Berisha qasu ka thënë në parlament, gratë kurva, motrat kurva, unë ju shtyp, unë ju vraso, bëj, ori qa fjallori ka për... Dhe pse jo, se janë bërë dhogë, falë pushtetit, lomotit, ne vjedhim, ne ham, pim dhe këndojmë me Ali Baban e 20 hajduto, ti e lën atë përburim propagandistik për popullin. Atë e lën për popullin. Për të mbytur popullin që ta janë idealista, luftojnë shumë, shikoni kush është e keqja e Shqipërisë, ata e përdorin vetë. Në marrëveshje me leje ndërtimi për dhëndrin. Në marrëveshje, po si fut në burg. Pra, shembulli aty është ky për të thënë. Ore diktatorët dhe pushteti absolut në radhë parë shkatron shtetin, por mbi të gjitha shkatron njeriu. Pastaj vetë atje. Dhe ne na ka shkatruar. Po Enver Hoxha e bën edhe që bëri Stalini? Shikoj, Enver Hoxha ka e mori Shqipërinë të shkatruar, doli nga një luftë. Ora e bëndë atë, do zonë djalin apo jo? Po ti kapi djali Europë, Enver Hoxha, se bëndë? Jo, asaj zota ndërronte. Nuk e ndërronte. Nuk e ndërronte? Jo, në ato momente nuk e ndërronte. Sepse ishte... Nuk e ndërronte, thua? Të thash ishte në rolin... Edhe Enveri si Stalini? Jo, deri në 27-ën, deri në 50-ën, 55-ën ishte në kohën e idealizmit. Nuk e kishte bërë... I vrau. Po i vrau pra se kopjoj Stalinin... Vrau mësus do Gjota. A i vrau se kopjoj Stalinin dhe Titon. Po pra. I këtheu në kryevepër. Dhe aji nuk e do zonde, dhe aji do bëndë si Stalinin. Vlla, po këta kanë kaluar Stalinin, Titon, Enverin e të gjithë. Ne kemi reguluar vetë, mo Shqipërinë, po e regulojnë individet e ndershëm, jo ata që marrin tenderat e bujqësisë për të bërë vila. Si tendrat e bujqësisë? Po, lekët të që vinin për bujqësinë, për 50 milion euro, i merë filan investitor strategjik dhe bën pallate. Ta kanë vrarë gjitha, ma në kanë vrarë shprehën. Është vrarë fryma këtu dhe shpresa. Këtu është vrarë. S'kemi qa bëjnë. Ishe shpresën në 97? Këta të gjithë do na bëjnë, s'kemi qa të bëjnë. Prandaj, ai shembulli i Stalinit është një klithëm, është një ulërim për të thënë këtyre. O zotri, birë nënash është gjithë populli shqiptar që vuan. Birë nënash është ky shtet që për një dritare bëj ken lakon e fut në burg, për të ndërtonë, dhe ai tjetri 8 kate, pallate pa fund, pa leje dhe ti si thua asnjë gjë. Ku ti do të ngatrosh spakun. Pse? Se kërkon të prish pushtetin absolut. Ti e anatemon spakun të dy palët. Pse? Se kërkon të prek një cime floke fëmijët e tu, familjen tënde, interesat e tua ekonomike. Këta pasaj aty bën, prandaj. Ti vërtet rrof spaku. Shiko, është vetmja dritare ku kërkojmë të gjejmë dritare, edhe si emisioni dritare. Realisht edhe si emisioni, apo televizioni dritare. Është vetmja kur kërkojmë të kemi pak paqovlla, të themi që po bëhet, mund të shpresojmë, të venore në burg, siç kemi vajtur ne. Unë jo, as kam për të vajtur ndonjëherë, as kam qenë. Të venë më burg, të trëmben më për to që bëjnë, të trëmben më 7 kilometra rrugë, 42 milion euro. Ja, kam një foto tani, të lutem gjia foton që kemi foton tjetër. Edhe do doja ta komentoj. Ja, e ke për zemër ti e di. Fol, pse ngece? Jo, po mendoj një gjë kështu fare interesante. Pse ngece? Po filloj nga ky fundit. Ferit Hoxha. Inshallah nuk na shet prap detin te Greqia. Inshallah.